Shentori Iditos. Të nderuar dëgjues, përshëndetje. Edhe sot kemi nisur emisionin tonë të Sinaksarit, ku do të lexojmë jetën e shenjtorëve që nderohen sot nga kisha jonë shenjtor ortodokse. Më gjashtë këtij muaji, hiromartiri i shenjt Pavel Konfesori, kryepiskopi i Konstantinopolis. Lindi në Selanik në fillim të shekullit të 4-të. Kur umblodh sinodi i parë i Nikeas, ai ishte ende adoleshent, por më vonë u rendit në radhët e klerikëve të kishës së Konstantinopolis. Dallohej për pastërtinë e jetës së tij, për butësinë dhe për mësimin e shkëlqyer të besimit ortodoks. Prandaj edhe pse në moshë të re, u dorëzua djak dhe më pas prift nga patriarku Aleksander. E donin tërë besimtarët e kryeqytetit. Prandaj e bën kryepiskop në vitin 340, pas fjetjes e Aleksandrit, i cili e kishte caktuar si pasues. Zgjedhja e tij nxiti urrejtjen e arianëve, të cilët filluan të shpifnin për të perandori Konstanc. Në atë kohë perandori ndodhej në Antioki, por u kthye si i tërbuar në kryeqytet, kur mësoi për dorëzimin e teriut ortodoks. Mblodhi një këshill episkopësh arian, i cili e shkarkoi Pavlin nga funksionet dhe vendose në vend të tij episkopin e Nikomedis, Efsebin, një nga krerët e herezis. Atëherë arianizmi dukej sikur po triumfonte, përderisa perandori dhe kryepiskopi i Konstantinopolis ishin partizanët e tij më të flakt. Më të mbërritur Efsebi filloi të dëbonte mbrojtësit e sinodit të Nikeas. Megjithatë, Perëndia nuk e braktisi kishën e tij. Efsebi vdiq pas një viti, dhe ortodokset e qytetit kërkuan kthimin e Pavlit, i cili ishte strehuar në Rom tek Papa Ortodoks Juli, bashkë me Shën Athanasin Aleksandris, i cili dha ishte internuar për emrin e Krishtit, por kur erdhi në fron, rrëfyesi i shenjtë gjeti veten me strazirave popullore, pasi edhe arianët kishin zgjedhur dhe dorëzuar një tjetër episkop si pasues të Eusebit, heretikun Makedoni, i cili mbështeste blasfemin kundër hyjnisë së shpirtit të shenjtë, ndërkohë që Ariosi ishte kundër hyjnisë së fjalës. Kur perandori mësoi këto, i dha urdhër Hermogenit, komandantit të ushtrisë së Thrakës, të hynte me trupat e tij në kryeqytet dhe ta dëbonin sërish me thun Pavlin. Por populli ngriti krye, pati përleshje të përgjakshme në rrugët dhe vetë Hermogeni mbeti viktimë zemrimit të turmës. Kryengritësit pasi e vranë e tërhoqen zvarë trupin e tij dhe e dogjën. Ata e vendosen Pavlin në fron, por për pak kohë, sepse perandori erdhi në Bizant, dëboj Pavlin edhe e detyroj sërish të gjente strehim në Rom. Ai e derdhi zemërimin edhe mbi vetë Makedonin, duke akuzuar se ishte shkaku i trazirave. Në perëndim Pavli pati mbështetjen e perandorit Konstant të Trevës dhe fa letrave qortuese, që papa u drejton dhe episkopeve të lindjes për qëndrimin që mbajten ndaj Shën Athanasit dhe ndaj ti. Pavli mund të rifiton të vendin e ti me zgëzimit të popullit, por Konstanci, që nuk e pushon të luftën e ti kunder besimit ortodoks, ngarkoj prefektin Filip të dëbonte pra Pavlin nga qyteti, e të vinte Makedonin, por pa u përseritur trazirat e shkaktuara nga ndërhyrja Hermogenit, ndaj Filipi përdori një dredhi për të tërhequr Shën Pavlin të godina banjave, me pretekstin për të ndëruar, edhe dërgoj fshehurazin në internim në Selanik. Prandaj episkopi fatkeq, shkoj sërish në Rom. Në vitin 327,
me rastin e sinodit e Sardikës, Athanasi dhe Pavli mundën të ringrieshin efronin episkopal. Për 3 vjet, kisha e Konstantinopojës, njohu rreth bariut e saj, paqe dhe sigurinë ortodoksis. Por zjati pak, sepse në vitin 350, Kont Magnenci, u ngrit kundër perandorit ortodoks e perëndishëm, Konstantit, dhe u shpall perandor nga trupat e tij. Pretendimet e tij për një perandori universale detyruan edhe perandorin tjetër Konstancin të niste një luftë kundër tij pas fushatave të vështira. Perandori heretik u nis për në Lyon dhe për përfitimin e tij bëri unifikimin e perandorisë. Ekuilibri që ishte vendosur deri atëherë nga prania një perandori ortodoks në perëndim ishte prishur. Konstanci mundi të riniste lirshëm përsekutimet kundër mbrojtësve të hynisë të birit të perëndisë. Kapi Pavlin e shenjtë dhe lidhi me zinxhir të rënd. E çoi në fillim në Singar, pasaj në Emesa dhe më pas në Kukuz, në Armeninë e Largët. Edhe atje kur po kremtonte liturgjinë hynore, episkopi i shenjtë u sulmua nga arianët, të cilët e mbyten me omoforin e ti. Kujtimi ati tonë o shënar Lukaji Sicilis, fjeti në paqe. I lumëri Luka, vinte nga qyteti Taorminas në Sicili, e që fëmije kishte zakon të shkonte sistematikisht në shtëpinë e Perëndis, jo vetëm për të dëgjuar fjalet e frymëzuara, por edhe për t'i zbatuar. Në moshën 18 vjeçare, prindrej donin ta martonin, por zemrën e tij e kishte rrëmbyer dashuria për Perëndin dhe Virgjërin. Prandaj një natë u arratizë dhe u strehua në mal, në një vend ku mund të shkoje me vështirësi, e qëndroi atje për 40 ditë në mes të kafshëve të egra pa ushqim. U gjykua idenë për vizionin e një ëngjëlli të Perëndis, i cili tregoi udhën e tij. Zbriti nga mali dhe shkoi në një manastir diku aty afër, ku dhe mori skimin ëngjëllore. Që atëherë u oshtrua ashpër. Për 18 muaj, hante një herë në 3-4 ditë, pak bukë dhe ujë, dhe refuzonte çdo ngushëllim për trupin e tij të vdekshëm. U largua nga ky manastir së bashku me një murg tjetër dhe u nisën për në shkretë të tjera në shpatave të qeta të Etnës. Si ushqim kishte barishtet që gjente aty në mal. Flinte pak, mbante një veshje kur të herë dhe ecte këmbës mbathur. Ishte dhën kanon të mos dilte nga qelia para se të kishte mbaruar së thënë psaltirin. Kur mbaron të lexonte orën e tretë, pastaj niste punën e dorës deri në orën e katërt. Pas kësaj merte vaktin e ti të pakët, shëqyruar me lutje. Pas të i vazhdon të programin e ti shenjtëruar ditë dhe natë me lutjen e pandërprer. Nga betejet e ti asketike, u bëj den nga Perëndia për dhuratën e mrekullueshme të hirit. Perëndia i kishte falur një pjesë marje të tillë në shpirtin e shenjt, sa depërtonte në pasajet e vështira të shkrimit e shenjt për t'i shpjeguar. Disa çuditëshin me të dhe thonin, si një shkrimet, pa qeni mësuar më përpara. Kush mund ta përshkruan dhe për ulësin e ti pashtrirje, dëshurin e ti të thell për tërë njerëzit edhe thesaret e dalu shmërisë ti. Pas një zbulimi unis për të qëndruar në një vënd të më të afert dhe mori në drejtimin e ti 12 dishepuj. Për nevojët e komunitetit bërë një uzetim në Bizant, për gjatë të cilit e vizitoj manastire të ndryshme të krye qytetit dhe takoj shumë etër shpirtëror. Në kthim zbriti deri në Korinth dhe ndenjë në një fshat të vogël, ku pas 7 muajsh, në moshën 40 vjeçare, dorëzoi shpirtin të Perëndia. Më njëherë filluan të ndodhin shumë rrekulli, dhe nga varri i shenjtit buroi miro. Sot e gjithashtu kujtimi martirit e shenjt Nikandri, mbaroi me shpat, si dhe Shën Pavli Korintit, i marë për Krishtin, fjetin e paqe.
sot gjithashtu kujtojmë Shën Dimitriani, episkop i Kitërit në Kipro. Shën Dimitriani lindi në fillim të sundimit të Theofilit, në një skaj të ishullit të Kipros, dhe veshi skimen murgërore në manastirin e Shën Andonit në moshë shumë të re, pas vdekjes së bashkëshortës. Pasi u formua me disiplinën e jetës në Kinov, u niste jeton të si eremit në malë dhe mori nga Perëndia dhuratën për të shëruar të sëmurët dhe të dëbonte demonët. Pas 4 vjetësh jetë murgërore, u dorëzua prift dhe u ngarkua të administronte të ardhurat e gjoqezës e Kitrit. Me lejen e episkopit u kthye në manastirin e tij, ku u bë igumen, por me njëherë thirrën të pasonte episkop Evstathin, i cili u bë kryepiskopi Salaminës. U largua për në malë dhe u fshe në një shpellë të thellë, që t'u shpëtonte ndërrimeve kaq të rrezikshme për të dashuruarit me vetmin. Më në fund të jetën, ju nënshtrua vullnetit e Perëndisë dhe u bë bari i zellshëm për të kujdesur për shpirtrat dhe trupat e deleve të tij shpirtërore. Rreth vitit 912, një sulm arab shkatëroi Kitrin dhe një numër të madh besimtarësh të Dimitrianit i quan si robër në Bagdad. Episkopi i shenjtë i shoqëroi, megjithëse ishte i moshuar, dhe siguroi çlirimin e tyre nga kalifi. Shën Dimitriani ndroi jetë në vitin 915, pasi shkëlqeu si episkop për 25 vjet. U varros në katedrale, ku lipsanët e tij nxjerrin miro të shenjtë. Sot gjithashtu kujtohet Shën Varlaami i Qutinskut. Shën Varlaami ishte biri i dy të pasurve nga Novgorodi, të cilët i dha një edukim të shkëlqyer, por edhe ju kundërvon prirjeve të parakoshme të tij për jetën asketike. Kur i vdiqën prindrit, i riu arriti të realizonte dëshirën e tij dhe u tërhoq me dy shokë të tjerë në krahinën kënëtore të liçinit Bolkov. U tundua në mënyrë të llaqtashme nga sulmet e demonëve dhe u bë murg në manastirin e Shën Andonit. Rrezatimi i shenjtërisë së tij tërhoqi shumë besimtar, të cilët vinin të kërkonin bekimin dhe të merrnin këshilla. Disa prej tyre dëshironin të bëheshin nxënës së tij, prandaj themeloi manastirin e Metamorfozës në Qutinsk. Nga ata që donin ta pasonin, kërkonte me ngulm që të ruanin dashurinë vëllazërore, edhe ju udhëhiqte në rrugën e asketizmit me hirin e dallueshmërisë shpirtërore që Zoti kishte zuruar. Zotëron të dhuntin e profecisë dhe bëri shumë rekulli. Në vitin 1193, gjeti paqe me Zotin dhe pati shumë pasues të qenjt në kryet e manastirit. Lipsanët e ti të shenjta u zbuluan të paprishura në shekullin e 15 dhe bëjnë shumë qudira. Sot e gjithashtu kujtimi Shën Lukajt, ikonomi lavrës e shpellave të Kievit. Sot gjithashtu kujtojmë Shën Varlaamin, i cili asketizoi pranë liçenit të Kereckut. Shën Varlaami ishte prifti i qytetit Kolas dhe vendosi të bënte një jetë më të ashpër asketike, që të merrte faljen e mëkateve të tij të shumta dhe të rënda që kishte bërë në rini. Lundroi për në detin e bardhë dhe la veten të drejtohej nga providenca hyjnore. Qëndronte gjithnjë në vendet më të shkreta, plot gjarpërinë dhe bishat e egra, të cilët i debonte me lutjen e tij. U vendos në një shpell pranë brigjeve të detit të bardhë dhe jetoi deri në moshën 100 vjeçare në shoqërinë e kafshëve të egra. U shpalli vendasve u ngjilli në gjuhën e tyre. Shumë kohë pas fjetjes së tij, i u shfaq princit të Volynit dhe e shëroi nga një sëmundje rënd. Më pas i u shfaq shumë njerëzve që rrezikonin në det, madje konsiderohet si mbrojtës i lundruesve. Sot gjithashtu kujtojmë dhe Shën Gjermanin, kryepiskopi i Kazanit.
me ndërmjetimet e shenjtorëve të tu. O Zot Jesu Krisht, më shirona. Amin. Ndoqët shenjtorin e ditës.